E, për e këthejme në studiët të ndruar shikus, është një fushat që po besej keni parë dhe videospotën që është duke qarkulluar dhe nuk i dini se ka një sendën e media sociale, po në RTK për shumë është duke o transmituar një spot që ka të bëj me bullizimin në rrjetet sociale, përmes medjave online ose bullizimi virtual nëse mund të themi, një klikimi vetë mundet me të ndryshu jetën, me ndohu mirë para se me vepru, kjo është paka shumë motoja e këtë kësoj kampanje që është duke organizuar nga UNICEF-i, zyra e UNICEF-it në Kosovë, e një flasim me Dren Rejqen, specialist për mbrojtjen e fëmijëve në zyrën e UNICEF-it në Kosovë, për këtë kampanjë, por edhe për çështjet e tjera që ndërlidhen me temën. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Faleminderit që erdhe. Realisht, si më thonë, tash është bërë domosdoshme me diskutu për bullizimin, apo jo? Si më thonë, njëherë folëshim për edhe ashtu termi rriteni, edhe, si më thonë, ka pas gjithmonë bullizim, por tash nuk po flasim veç për atë fizik, po po flasim edhe për atë që ndodh në platformat e ndryshme, në mediat sociale, apo jo virtualisht. Pse ju e patët për arsysh këtë edhe, pse, si më thonë, e patë arsysh me organizu edhe një kampanjë, mande edhe për trajnimet, plasim që po i bëni. Faleminderit për ftesën pa tjetër, do të duke u nisur nga fakti që përgjithësi drejtat e fëmijëve sot gjendën një zhvillim kritik. Kemi një zhvillim të teknologjisë të hofshme në mbarë botën, pastaj politikat globale, luftrat që janë duke ndodhur që po i prekin fëmijët, ndërgjegjësimi dhe çështjeve klimatike, e sidomos edhe zhvillimi i teknologjisë informative, e kanë rimodeluar në një mënyrë edhe konceptin e mbrojtjes fëmijëve. Sot fëmijët po ekspozohen më shumë se kur në qasjen e internet, në qasjen e informacione, në arsim, në kultur. Mirë po kjo ka sjellë edhe rreziqet bashkë me këtë qasje, që kanë të bëjnë me përmbajtjen që është abuzive në internet, pastaj çështje kanë bëjnë me të dhënat personale të fëmijëve. Kështu që për të trajtuar këtë aspekt, ne kemi filluar një fushat, e cila do të përbëhet për disa videoklipeve ndërgjësuese, që kanë të bëjnë pikërisht me ndërgjësimin fillimisht të fëmijëve, po edhe të prindërve, mësuese, në mënyrë që të shohin do të thotë rreziqet edhe pasojat e abuzimit online ose bullizmit online, siç e thatë edhe ju. Ne kemi për të zhvilluar fushatën, kemi bërë fillimisht fokus grupe me fëmijë në për disa shkolla, për të parë se cilat janë shqetësimet e tyre, praktikat që ata i përjetojnë. Fëmijët e moshave të ndryshme, fëmijët e moshave të shkollës fillore mbi moshën 10 vjeçare. Mbi moshën 10 vjeçare. Domethënë përmes profesionistëve psikologëve janë mbajtur këto konsultime për të marrë prej tyre informacionet e dorës së parë se çka me çka ata po ballafaqohen, si ata e shohin këtë problematikë. Dhe në bas të rejnë zhvillua dhe këto video ndërgjësuse, do të ketë edhe disa animacione, edhe këto pasaj kanë filluar veç të transmitohen në televizionin e RTK-s, duat ju falenderoj shumë që ju keni bashkangjitur kësaj kauze, si edhe në rrjetet sociale. Për te kësaj, ne keni punuar edhe me Ministrinë e Arsimit për të zhvilluar dy uzues që kanë të bëjnë me lëndrimin e sigurt në internet, që të edukohen mësuesve. Kretë kjo me idenë që të gjitha ata të kenë informacionet bazike, se cilat janë do të thotë rreziqe, si mund të identifikojnë ato raste kur ka ngacmime dhe sigurisht të intensifikojnë dhe raportimin, sepse secili rast do duhet raportuar, identifikuar dhe trajtuar në mënyrë që fëmijët mos të kenë pasojë më të mëdha. Okej, po ndonjëherë te fëmijët për shkakun të ato kontaktet edhe fokus grupet që i keni pas me fëmijët në bazë të asaj që është diskutuar me ta. A i keni pas ndjesinë që e din fëmijët, ta zëmë një fëmijë i moshës 10-11 vjeçare, e din që është bullizimi, e din që është, si më thonë, fakti që ti po e rëndon dikë edhe po e bën me undi keq tjetrin, apo thjesht do herë bëjnë pavetdijshëm, por që ndodhë? Ndoshta duhet nisur nga fakti që në një studim që kemi bërë në vitin 2020, që është ankesa e treguzve të shumëfisht që bëhet me agjencionin statistikave, atëherë dikur rreth 72% të fëmijëve të moshës 1 deri në 14 vjeç kanë raportuar që kanë qenë të ekspozuar ndaj çfarëdo forme dhunës. Kështu që është një shifër goxha e lartë, do të thotë që dhunën e kemi prezente në mesin e fëmijëve. E tash kësaj ka shtuar edhe ky fenomen i ri i dhunës online, që për jetë vërtetës diku 20-30 vite më herët nuk ka qenë prezent. Mirë po e thash më herët zhvillimet e hoshme teknologjike dhe qasja e lehtë në internet edhe në pajisjet ndryshme telefona, tablet, kompjuter, dhe më thënë e ka sjellë këtë rrisi bashkë me rrezikët e saj.
nga që t'i kthejmë pyetjet nga bisedat me tritë që kemi pas me fëmijët, përgjithsisht ata janë të vetëdijshëm që do të thonë një gjë t'i ndodh. Më pak janë të vetëdijshëm edhe mendojnë për pasojat që shkaktojnë të fëmijët tjerë. Video të cilat tashmë po transmetohet në RTK e ka për temë pikrisht ndërgjegjësimin për të mos përcjell mesazhet keqdashëse. Keni parasysh që shpesh ndodhin ngacmime në shkollë, kacafytje, dhe fëmijët i gjirojnë ato, pastaj i përcjellin me idenë që ato të bëhen virale, ndoshta fillimisht pa ndonjë qëllim të keq, mirë po ndikimi te fëmia që është viktimë është shumë i madh. Atëherë te një fëmijë të zë mund të ketë mund të shkaktoj izolimin e tij, të mos komunikoj, të ketë performancë më të dobët në shkollë, ka raste kur shkaktojnë edhe mungesa në shkollë, sepse fëmia stigmatizohet. E deri te disa rastet më të rënda kur ka depresion, ankth, bile edhe në rastet të rënda edhe mendime vetvrase. Këtë kjo si pasoj ose si e shkaktuar nga një mesazh, nga një foto e cila ka qërkulluar në mesin e rrjetit ku ata. Edhe po thoni që ka edhe fëmijë 10 vjeçar që bullizojnë, se po mduken moshë me shumë e padjallëzuar, shumë e hershme për me ditë me bodi shkatë tjetë. Nga diskutime që këni pasur nga fokus grupet, do më thonë qysh në moshat e hershme përfshirë 10 e mbi 10 vjeç, do më thonë përdorimi dhe bullizimi përmes celularëve, këtë rrëtë telefona është shumë i shumë. Qëfar natyre janë bullizime, për shumë, në këtë moshë ose të fëmijët përgjithsisht? Thjesht është kjo gjirimi, mandej edhe... Të filluar nga tekst mesajëve, ku përqeshet një fëmi në bazë të karakteristikave, për duke, për qofte dhe mbajtja syzave, dhe të ato me ekstreme kur të tëtë kanë qasën një foto, ose bëjnë një foto, që nuk është e duhur, le të themi, dhe pas ta e o të qarkullohet, këtë me idenë që ajë fëmija, do më thoni cilë është viktim këtë rast, qoftë jetë objekti taljes, ose për më tepër edhe nga cimimit, e kretë kjo pas ta e që të thash shkaktoja shumë të më dhe ajë fëmija që është viktim. Me kë keni pasi, me thonë, më shumë edhe kontakte, edhe qasje, edhe trajnime, me ata që potencialisht, ose edhe keni pasë indikacione që kanë qenë të bulizuar, ose edhe me bulizuësit, apo jo. Në që thjesht, ose në përgjësi dhe me fëmijët, me ju të regu se dikush mund të bëjë një diçka pa e kuptu që tjetërin e lëndon. Se përdo, edhe një fëmi, 10 vjeçar, 11 vjeçar, mund të bëjë thjesht për një argëtim, a shakat momentit, po pa e ditë që a i tjetëri fëmi, moshatari ti, mund të prej këta shumë, sa që të mendoj edhe për diçka të tillë, që thjesht është një depresion, nëse mund të quhet, edhe ju thatë që shkojnë mendimet edhe deri tek vetvrasja, që ka ndodhur realisht edhe në përvendet të ndryshme të botës. Do të thotë qëllimi ose targeti i fushatës janë fillimisht të gjithë fëmijët. Pa marrë parasysh a janë viktima apo janë domethënë shkaktues të dhunës online në këtë rast. Kurse gjatë punës, siç e thash edhe Ministrinë e Arsimit, udhëzues që janë zhvilluar, do të thotë janë për gjithë mësuesit, rrethimisht për gjithë nxënësit të përshkolla, kurse përveç kësaj ne punojmë edhe me grupet ndërmjetësuesve të bashkëmoshatarëve, diku në rreth 50 shkolla kemi krijuar prapë në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit dhe Drejtoratet e Komunale të Arsimit, grupe të trive në shkollë që trajnohen se si me adresu dhunën brenda shkollës përmes metodologjisë të ndërmjetësimit, domethënë në mënyrë që ato konflikte të zgjidhen në mesin e tyre, pa patur nevojë të eskalojnë tek drejtori i shkollës, ose të qendra punë sociale, policia në rastet më të rralla. Kështu që kjo është një aspekt, sepse vendosja fëmijës në qendër të zgjidhë si problemi është esenciale. Që është përzgjidhë fëmijët që kanë me qendër mjecus të zgjidhë si probleme? Ekipet e trajnerve, do më thonë psikologve, që janë pjesë e këtyre ekipeve, shkojnë në shkollë dhe pastaj mundohen që, do më thonë, diskutohet njëherë me nxënësit dhe ata që kanë, do më thonë, prirje që ta bëjnë atë punë një farënyre, që të jenë ndërmjetësues. Që janë avokat, ha? Që janë avokat, mirë, dhe ne sigurohemi që këto grupet mos të kenë vetëm nxënësit shëmbullorë të ashtu quhet. E prandaj mendova, a janë të tjilët? Brenda këtyre grupet jenë, do thotë, përfaqësuar nxënës të ndryshëm, mënyrë që ata bashkarisht të punojnë si ekipe dhe të kenë mundësit pastaj të bëjnë këtë punë në shkollë. E përmendë, dhe më thonë, puna me fëmijë është esenciale, që ata fillimisht të edukohen dhe ndërgjësohen, puna me prindër po ashtu, komunikimi me fëmijë është shumë i rëndësishëm, në këto raste, sepse kur fëmija nuk e, kur, dhe më thonë, nuk e egziston besimi prind fëmijë për të adresu një rast të tilë,
Atëherë fëmia ka më mbyllë, ato ka më mbajnë vete dhe ajo problematik mund të shkoj të urrit. Mësuesit gjithsesi dhe fushatat në përgjithsi. Patjetër duhet përmendur që edhe sistemi mbrojtjes fëmijëve në përgjithsi, që në kuptonin e zbatimin e ligjit mbrojtjes fëmijëve, ku është e ndaluar çfarëdo lloj i dhunës ndaj fëmijëve, duhet fuqizuar akoma në kuptimin e raportimit të rasteve, adresimit kur ka nevojë ndihmës. Tash kanë filluar në shumë shkolla të jenë prezente edhe psikologët shkollor, që e luajnë edhe ata rolin e tyre në këtë aspekt. Kështu që është një përpjekje e gjithëmbashme, shumë dimensionale për të provu me adresu këtë fenomen. Edhe me parandalu, diçka që mund të parandalohet dhe që vërtet, si që shë dhatë ju disa erë lënë. Ideja është gjithmonë që të krijohet një mjedis i sigur digital, ku fëmijët nuk privohen nga qasja në internet, mirë po thjesht siguria është në nivel të mjaftueshëm dhe i përfitojnë të mirat në një farë mënyrë të botës digitale, po jo dhe ato pasojat që vinë bashkë me to. Edhe realisht drenë është utopike me mendu që ta zonë qoftë me një trajnim, qoftë me çado qoftë, ose me udhëzues, ose me ligj, me forcim të ligjit, ose me nuk e di, çado qoftë mundet me u parandalu totalisht bullizimit, si më thonë, as virtual, as në kuptimin e, si më thonë, fizik. Sigurisht, prandaj ne po jetojmë në një epokë digjitale, kështu që s'po arrin askush as në botë. Patjetër, po. Diçka e shpërndarë në gjithë botën. A janë këto hapa të vegjël që mundën me ndihmu ta zëm sa të pak që pikërisht edhe ideja e UNICEF-it është se si ta krijojmë një ambient digjital të sigurt, ku tashmë fëmijët kanë më shumë me jetuar në këtë ambient. Domethënë se është e pak shmangshme sot çësia në internet, po shohim zhvillime të hapshme rreth inteligjencës artificiale, benefitet që i vjen, ka shumë diskutime rreth ku është fundi asaj. Prandaj ideja është që si shoqëni, me institucionet përgjithëse, e përmenda domethënë familjen, fëmijën, shkollën, gjithë së bashku domethënë të krijohet një ambient i sigurt që fëmia të mund të bashkëjetojë në një farë mënyrë me këtë botë digjitale që tash është bërë e pashmangshme. E që për hir të vërtetës na ka sjellë shumë benefite. Na absolutisht po. Jo se është e pamundur me i shkuat fëmijët pe digitalizimit, sepse në shkolla kryesisht ato private, publike ende jo, po thjesht krahas, si thon, nuk e di çfarë mund të jepet pajisjeve të tjera, jepet tani tablet, që është i domosdoshëm pra një pajisje teknologjike digjitale, që është i domosdoshëm për me u qasë në procesin mësimor, me i bo detyrat, me i kontrolu detyrat, me i dorëzu detyrat e të tjera. Kështu që veç ajo kontroli që është po e thonë ju është i rëndësishëm. Qa po bën bota në këtë aspekt? Sa jemi, me që jeni në UNICEF edhe UNICEF në gjithë botën, po besoj, ka fushata, ka kampanja të tila. Qa po ndodhë? UNICEF duke filluar nga hulumtimet e ndryshme për të pas evidencë të fenomenit. Për shembull, sot lexova një raport global, që është bërë në më shumë se 30 shtete të botës, ku thuhet se rreth 30% e fëmijëve kanë raportuar se janë bullizuar online, dhe një prej 5 fëmijëve ka munguar në shkollë si shkak i bullizimit online. Do më thonë, është një fenomen prezent në tërë botën, sigurisht diku më pak, diku më shumë. Do të thotë, përveç mbledhjes evidencës, është edhe që kjo do të të qasja në shumë dimensionale, e puna me shumë aktere të shoqëri, që shëtë se ka më parë, në njërë që sa do pak të vëhet një në kontrol dhe të kemi një ambient më të sigur digital për fëmijët. Roli i psikologëve në shkolla, ju po thoni që tashmë janë në shumicën e shkollave, sigurisht ato më të mëdha domosdo, po cili është roli i tyre, edhe i tyre edhe i mësimdhënësve, po mandej edhe i prindërve në krejt këtë mes? Po do të thotë për secilin prej këtyre prej pozicionit ku janë, fillimisht ndërgjegjësimi i tyre për rreziqet dhe pasojat që sjell bullizmi online, pastaj identifikimi i shenjave të hershëm të fëmijët kur shohin të zëmë psikologët në shkollë ose mësuesit, se diçka po ndodh në klasë ose në mesin e fëmijëve, dhe sigurisht edhe raportimi në ose referimi në instanca tjera kur ka nevojë. Qoftë në rastet e, do të thotë, kur ka nevojë për qendër punë sociale, thirrja policisë në rastet të ralla, në mënyrë që secili ta bëjë rolin e vet, në mënyrë që fëmia, që është kryesori dhe për cilin gjithmonë punojmë për interesin më të lartë fëmijës, dhe të jetë sa më i mbrojtur. Nuk e dini se jemi psikolog, Dren? Jo, nuk. As je psikolog, se deshta me të pyet pse bullizon dikush, po jam i sigurt që si përgjigje e kemë që je brenda kësaj fushë dhe punon kaq gjatë në këtë fushë dhe ke analizuar, ke edhe ke shikuar edhe raportet të ndryshme edhe në vend edhe jashtë. Pse bëhet një fëmijë 10 vjeçar realisht bullizues? Pse konstante dikush mund ta thotë një fjalë pa
Edhe ne, të si të rritur, si më thonë, po edhe fëmijët, pa mendu që mund të lëndosh të tjetërin. Po dikush që ushqehet me atë, do të jetë një problem. Do të një reflektim që kisha ja, por që fillimisht është shumë individuale. Do po nuk të thuar se ka ky profil i fëmijëve që mund të jetë bullizues ose jo. Do të thonë një rast individual për cilat secili do duhet trajtohen. Edhe ide, a mund të vinë nga një problem që mund ta ketë në shtëpi, edhe ai shpreh në atë fund të. Prandaj desha të them, do po. Duhet bërë një anamnezë si fëmije individualisht për të pasur se ku burën. Nuk është vajbi të fëmija. Sigurisht, mas pakut të fëmija. A është burimi në familje, a është ekspozuar më herët dhunës, mënyrë që me pak, domethënë, cili është burimi i asaj shtytje, që siç e thatë ju, që një fëmijë në moshë kaq të hershme, domethënë, të ketë prirje për të abullizuar dikën. Po, të apoj konstant atë, si më thonë. Sigurisht, pastaj edukimi, qysh prej moshës parashkollore, ambienti i sigurt, pa dhunë, mënyrë që qysh rritet fëmija, gradualisht, do më thonë, konceptin e dhunës, mos të ketë pjesë, do më thonë, cjeljes, për të gjej mënyra tjera, jo të dhunëshme, për të adresu që ka do që balafaqohet në jetë. Qa ndodhë me një fëmijë që është i bullizuar? Në staza faqgjata, në periudat të më vanshme. Tazëm një fëmi që po përriton një bullizëm atje, që nuk po e diskuton me tjerët, po thjesht në byllët në vete, edhe nuk e diskuton në basën nga frika se mund të përshkallëzohet edhe më shumë situata, mund të bëhet edhe më keqë. Pra nuk e diskuton familje, edhe nëse, ndoshta edhe për faktin që familja prindrit janë shumë të angazhuar edhe fëmija ka pështimi që s'ja vë veshin kush, nuk e diskuton me mësimdhënës, nuk e diskuton me askë dhe thjesht mbyllet në vete. Qa ndodhë në një fëmijë? Do të disa pasoja afashkurë të janë asocializimi, do të mbyllja në vete, mos komunikimi me rrethin, pastaj depresioni, angthin në disa raste. Kretë kjo pastaj ka pasoja në performancën akademike, fëmija nuk shkon në shkollë, nuk në gjendje me i përcjellë mësimet, edhe kurse në raste në afatgjatë, do më thonë, mund të kryo edhe trauma, të cilat mund të apërcjelin gjithë të rjetës pasaj. Kështu që dëmi është shumë i madhë nëse nuk adresohet ashtu si duhet. Psikologjia në thotë që ndonjëherë edhe ky i bullizuari në një periudhë tjetër mund të bëhet vetë bullizues apo jo? Si shej hakmarrje. Edhe ajo mund të ndodhë, do të thonë cikli ose zinxhiri i bullizimit në një mënyrë. Prandaj ideja edhe e videos që po e transmetoni ju është që të ndalet zinxhiri, do të thonë i përcjelljes së dhunës, sepse edhe mesazhi është çfarë do përcjellje mesazheve keqdarëse është për krahje dhunës. Absolutisht. Do të thonë ideja është që secili fëmijë të jetë pjesëmarrës në këtë botën e sigurt dixhitale në mënyrë që mos jetë ai vetë domethënë shkaktari i dhunës. Le të jenë aty se është domosdoshme le ta marrim atë mirën nga digitalizimi apo jo nga këta ato informata që janë aty. Mirë, fushata ka me zot gjatë, sa ka me fushata do gjatë disa muaj, do të thotë, si që thash, një video ka filluar të transmetohet, janë përgatitur dhe dy tjera, do të ketë disa animacione, do të kemi edhe disa live sessions, do më thonë, do të thirim disa profesionistë të fushës, të cilët në logarin tonë në Facebook, do të flasin, do të i përgjigjen pyetjeve të ngjashme si këto që ju i bëtë, mënyrë që sa më shumë fëmijë nxënës të kenë qasje edhe në ato informacione. Mirëshëm. Drejn, faleminderit shumë që erdhe. Faleminderit juve shumë për ftesën edhe për përkrahjen e kësaj kauze shumë të rëndësishme. Absolutisht, është shumë e rëndësishme për secilin prej nesh, edhe për fëmijët tonë, edhe për ata fëmijë gjenerata të reja që po rriten edhe të rriten në mënyrën më të mirë, më të shëndetshme të mundshme. Mirë, të nderuar shikuesi, mbyllim këtu me këtë pjesën e parë të programit, tash kuota tani me ndjekje edicionin e dytë të lajmeve. Mandej rikthehemi në pjesën e dytë të programit edhe me tema tjera që janë bërë gati për këtë edicion.